Mirëmëngjes. Mirëmëngjes fjalë dopt? Njerëzve dopt të bëhen bukur bëllë. Po më the që parë mirëmëngjes. Tem të mu jonë të. Dje gjithë që e ke bërë, që e ke shfrytzuar dhe punën e fotos projnë, të morë me bërë foto në tendencë, që me bërë nervozë mama në njëri. Jo, s'është bë nervozë mama, është muhabet tjetër, s'baj përgjithësi. Dje me tendencë të bërë. Jo, s'është e vërtet. Okej, vazhdo besoj mamës, po s'është ashtu. Besoj me sy mshel. Unë thjesht e vazhdova ironinë e atyreve. Me sy msheli besoj. Besoj. Ja ku e vërteton verbërimin që ke. Nëse jo verbërimi jam. Nëse ti ja ku e vërteton verbërimin që ke, të lutem shumë Roni. Dhe unë nuk e bëra me tendencë. A e do përgjigjen time? Jo, s'bedu. Besoj se ti rran çdo fjalë që e fol pi gojës tonë që e fol. Syti ki rran. Emrin e ki rran. Ti e rran vet. Dalin kamera, ti e rran, le kamerat, ti e rran. Ti e rran. Vazhdo me mamën e që beson mamës. Mirësien teme me përdor. Mirësien teme me përdor për të keqe. Respektin teme me përdor për të keqe. Morë du të me tonë. Ti e femën e ullë, ti e femën e pushtër. Me përdor atë. Në rase kam përdor për të keqe. Për çfarë keqe kam përdor? Se kesh, pse thu mirë më ngjas, nuk të bën njerit mirë. Në rase e kam përdor për të keqe, m'jep një argument. M'jep një argument. Rase kam përdor për të keqe foto, përse? Përse ku është tendenca në keqe? Pse kthehesh me këshir mamën tu kesh? Jo. Ej. Unë gjithkohës rri e qeshme. Pse kthehesh me këshir pikërisht mamën pikën e dopt mamës tu kesh? Pse është pika e dopt e mamës, që bëju foto me ty? Jo, tendencat e tua, ti je njëri me tendenca. Ma tregoj një argument. Ti je njëri me tendenca. Në rase unë rri gjithkohës me qeshme, dhe tjerët e marrin si kur e marrë me qëllim, se duhet jetë tonë Olba Pollozhoni, mos më ofro as mirë më ngjas me më thonë. Mirëmëngjes do të them se më takon mua si njëri edhe ti që je njëri. Ti je njëri. Ç'a jam unë? Je njëri. Kur gjë hesi. Vesh një numër je vesh. Ti akoma po e dëshmon që i beson verbërisht bimamës dhe ti je numër. Njep një argument. Ti je numër, s'kam nevojë më të arsye tuti për kur gjë. Unë më veç me ta kallzu menimin tan, edhe ti. Argument do të kesh. Ti je njëri i dopt përderisa e ke pa argument. Dhe këtu ja ku e dëshmon prap. Unë jam njëri më i mirë. Se unë e qesh me gjithkohës. Unë jam njëri më i mirë në këtë shtëpi. Okej. Se unë e bëj qesh me gjithkohës dhe tjerët ma marrin me tendencë ashtu si duan, e po në rast se do me di pse vjen edhe më kritikon për diçka që s'është e vërtetë. Zamra kur ju mordhën në të banjo djellet kom po tu kesh, se ke po qa ke bu gjeste me Big Mamën, që ju mordhën unë e pi mirësijës teme, ti kom drejt që e lekat mropa se të karo fustone, edhe ta bëj, ma bën ti mu, hajde shkoj na bëjna fot edhe këtë shka mama bën. Kështë demek, tu afrova me ty, nuk ki bëllet e mju afru mamës vetë. Ja ushtari Big Mamës. Jo ushtari Big Mamës. Edhe unë afrojmë ku dua unë dhe si dua unë. Dhe s'ka nevojë ti të shfaqësh fuqi fizike, kështu fjala me të përplasmen e tavolinës, edhe tavolina është pak gjynaf. Mirësia jeme më shumë se çdo pjesë e trupit. Dhe ti mendon se unë kam bërë me tendencë foton. Një argument. Se unë qesh gjatë gjithë kohës dhe shoh edhe veten time, edhe Big Mama e përplasur kur kam pa Big Mama, është muhabet tjetër. Është muhabet tjetër. Mos ma keq përdor një situatën e fotos, si kur e kam bërë foto me tendencë. Se kamerat janë dëshmi. Këtë kamerat janë dëshmi, këtë kamerat janë dëshmi, këtë kamerat. E kam bërë foto me tendencë, e po pse për vazhdojmë pro? Pse se argumentën ti, pse se arsyeton ti, a nuk dua? Je njeri dëpt pro, mirësinë e njerëzve me përdor. Nuk ka lidhje, nuk është mirësi, edhe hajde flit këtu. Qa pas ke bo me të me stere? Hajde flit këtu. Vesh të marë pajisje se vi me pi cigare. Hajde këtu, se dhe marrësh pajisje, se do i kje 2-3 sekonda. Pretëm ti 2-3 sekonda. Big Mama, bravo shof për verbërimin që ja ke dhënë Ronit, edhe vazhdimisht ja ke që interpreton situata. Dhe mos bëj si kur s'dëgjon, se di shumë mirë që je duke dëgjuar. Jo, po gjysma jote ishte në fund. Foton për tendencë. Gjysma jote ishte në fund. Duhet turp t'ju vije për situata që i bëni, edhe unë e di shumë mirë që po dëgjon, po bën sikur s'dëgjon që fjala mos m'japë rëndësi. Fërte kjo kamera këtej. E di shumë mirë që je duke më dëgjuar.
Si ka mundësi buzëqeshjen time me marrë me tendencë që as e kam pas mendje fare të ty. E kisha mendje të vetja ime dhe të gjëra sytë e mirë rregullohen, po nuk do të thotë se kam pa Big Mamën me tendencë. As nuk e mbaj mend që unë kam pa Big Mamën një rraf parë. Se ta kisha pa me tendencë keqe Big Mamën, ndërkohë që unë shijoj momentin maksimum, unë nuk jam nivel aq i ulët që unë të harxoj kohën time. Që unë të harxoj kohën time dhe të kaloj gjërat me tendencë. Ndërkohë që i shijoj momentet e mia. E bot direkte, bravo si qof me mëngjes me i hap këta debate kaq dopta. Beton sikur edhe foton e përdor për tendencë, sikur me shfrytzu Ronin. Ku ka ngelu me shfrytzu Ronin te fotoja një herë? E lëshove me mëngjes ushtarin tonë, që fjala me mbrit Big Mamën. Njeriu dobët. Mësojnë mu njeriu dobët. Duket kush është njeriu dobët që ka nevojë të ketë ushtar dhe të përçar. Po jo më qarë dhe foton nga marrin për tendencë. Ako ma e vërteton që i ushtari Big Mamës, përderisa Bile ushtari një njerët normal. Mirë që e pranon. Mirë që e pranon. Nuk më intereson më me vlerësu ti. Realisht ta them, se shoh që ke vetëm verbrim syt. Nuk më intereson fare me vlerësu ti. Vazhdo flit sa dush. Po shturp që veshët e mia, ta dëgjoj që unë edhe foton e pas kam bërë për tendencë. Është shumë turp. Edhe ato e ke bu. Qa spritet, beteje që ato të matë ullëtën e ke bu. Matë ullëtën, qa ka bëhu matë ullëtën? Etë, vazhdo. Qa ka bëhu matë ullëtën? E morë vesh, për din qa kom bu. Qa ka bëhu matë ullëtën? Jo, po më tha e ka bëhu matë ullëtën. Për din qa ke bu. Të lutem mos më përzi. është loj. Po lozim shpirash me teqme. Qa ka bëhu matë ullëtën? Qa ka bëhu matë ullëtën si pas teja? Shkom fjoll me ty. Qa ka bëhu matë ullëtën? A kështu që në keni ju? Ju i kryoni iluzione në kokë, vini me spat në dorë të njeriu, kritikoni, dhe unë, kur ju jap një pyetje për ma treguar arsyen, hec, ka që kisha me ty. Kush është me ulta që unë pas kam bërë? Kush është dje? Fotot e tua me tendencë ma ke përdor mirësi në teme. Përse e ka përdor mirësjelljen tënde? As du me dit, atë kam kërkuar gjithmonë për do foto. Unë e qëta kom vrejtë që në rast se s'don me dit, atëherë mos shkot me ndosh më për mua, përse i bëj unë gjërat. Ta kam thënë 100 herë. Një njeri që nuk i interesoj, as nuk e ka mendjen me interesu as për negativitetet e mia. Dhe ti ja ku e vërteton që interesohesh për negativitetet e mia. Kom pas shpresat e fundit që ti je njeri. Je njeri, jo, ty atë, unë me di qa kom pata, unë e moj shpresat. Roni, me këtë mendim që këti as nuk më interesoj shpresat e tuja, ta them realisht, se je totalisht i verbëruar nga Big Mama, dhe vazhdon të jesh, se ajo vjen me ironi, edhe unë dhe ja kthem me ironi, dhe këtë gjë ju a kam thënë, kush vjen me ironi, ju a kthem me ironi. Ti të ka knot zamra kur na ke po neve dëve djek që si na të full. Vish të kesh kënajt, vish të na qyrë kënajt. Unë e po në gjithë kohës rrje qeshur. Unë kam arsyet e mija pse qesh. Por që ata rrën, se ti e njëre me tendenca, edhe mos me të po tjertë gjestet e tua, me imbulu gjestet e tua rrën të kesh. Po unë gjithë kohës ju kam parë dje bashkë. Pse thuti që unë me Big Mamës kemi qënë bashkë? Unë kam mjaftueshëm arsye këtë ferm që unë të rri gjithë kohës e lutur dhe kam arsyet e mija. Sepse kisha gjithë kohën që rria e qeshur dje dhe si gjdo ditë që rria e qeshur, Roni. Mos ma kap momentin me zën arsye dhe nuk bëhet testimi njeriut kështu. Njeriut testohet pak më thellësisht. Dhe ju jeni njerëz top, ju jeni testues të dobët dhe më vjen keq për rezultatin ku keni ardhur që unë edhe foton e përdor me tendencë. A kemi ardhur të merremi njëri me tjetrin? Me ty jo. E po, në rast se s'do me u marrë me mu, as mos hajde të më kritikosh mua. Dhe ti mos e përmend emrin time me gojë. Se ja ku vazhdon e bën prapë të njëjtën. Ju lumt shumë që edhe fotot e morën për tendencë negative. Te e morë, jo na. Çfarë është kjo? Do ishin me Alba, anisën se me limin e me... Dhe në rast se je njëri i mirë,
një njeri i mirë nuk e bën këtë gjë. Bandaj 4 hapa. Kur të më cënohet mu, mirësia jam e të bëj gjithçka, jo veç Ditat, pse të kam hyrë familje, të kam hyrë hise, mirësia, kam jo shajt, familja. kam ofendu, Mirësia, po ja dhe këta janë Veç unë jam këtu. Nuk e kam as nonën, as babën, as motrën, as shoqnin, as kërkën se kam këtu. atë kam prej bes, atë kam shajt, atë kam ofendu. Jo fare, Njone për shtyneve ke bo. Zero. Bëllë kalzën aja për njerë. Zero, Roni. Në fakt, ti dita ditës, je duke më zhgënjy akoma më shumë. Se sa herë që bisedojmë vetë në të dy më thu, po të kuptoj, Do bëhet rrëpiste. je vërtet shumë mirë. Po jo me ma prish. E kthejnë gjithmonë ndryshe. Mu shok të me nuk Roni, më me... Po me let pa punë. Roni, beso kam atë shumë gjëra tjera për të lumturu, sa që nuk kam kohë të merrem unë me tjerët, a janë mirë, as janë mirë. Po bjen në kundërshtim me fjalët e tua, se që po tu për ditë të e marrë më marrë me gjithkën. Në rast se e shoh që një njeri nuk është mirë, punësisht mundohem me e ndihmu. Jo me u kënaq me të keqen e tjetrit. Kur njetë se kam bërë këtë gjë, se unë nuk kam shpirt lik. Po se tu kesh nuk vrehet ajo kur bën ti tendencën. Kam arsyet e mia. Kam arsyet e mia pse unë jam e lumtur. Nuk kam nevojë të merrem unë me ju, a jeni ju mirë në shoqëni, as jeni mirë, të merrem me punët e tjetrit në atë lloj mënyre. Edhe Big Mamën e kam pyet a je mirë as je mirë, a duhet diçka, s'duhet diçka. Të lutem shumë. Të lutem shumë. Të lutem shumë. Shok të mbrojnë një tjetrin, e ty s'të mbron kërkosh qita.